Tre personat më të rëndësishëm të luftës kundër krimit të organizuar, trafiqeve të palishme dhe sigurisë në vend, kanë zhvilluar një takim demonstrativ në qendër të Tiranës, si për të treguar se këto fenomene tani më do të kenë një shtet të fortë si kundërshtar. Sajmir Tahiri, ministri i Brendshëm, kryeprokurori Adriatik Lalla dhe kreu i Shish, Visho Ajazi Liga, kanë qëndruar për gati një orë në Hotel Tirana në një takim informal, ku tema e diskutimit ka qenë situata e kriminalitetit në vend dhe rreziqet që i vijnë vendit nga kjo. Ndërsa mendohet se tema e diskutimit midis Lallës dhe Tahirit tekën qenë edhe ndërtimet pa leje. Në përfundim të takimit, kreu i akuzës dhe i inteligjencës shqiptare nuk kanë dashur të prononcohen për mediat, kurse ministri Tahiri ka qenë i qartë në mesazhin e tij, duke u shprehur se kjo është koha për punë. Nuk kemi shumë për të thënë, sigurisht kemi shumë për të bërë. Fjalë kyçi është bashkëpunim. Bashkëpunim institucional në luftën e përbashkët kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Kjo është hera e dytë brenda pak ditës që ministri i Brendshëm Tahiri takon Lallën dhe Visho Ajazi Ligën. Por ky është takimi i parë që ul të tre krerët e këtyre institucioneve së bashku. Duket se bashkëpunimi institucional do të jetë mjaft i rëndësishëm në luftën kundër fenomeneve që për vite me radhë kanë gjurmëzuar shtetin shqiptar.